Në Kazan të Rusis pëmbohet samiti i vendeve të BRICS-it. Presidenti Rus Vladimir Putin priti në takim liderët e shteteve antare të BRICS-it, ku përfshien mes tjera është Brazili, India, Kina dhe Afrika Jugut. Pashmangshëm në këtë samit po merr pjesë edhe Serbia. Mirë po, kësaj radhe nuk udhëtoi për në Rusi presidenti serb Aleksandar Vučić, me arsyetimin se ka sër takimesh me zyrtarë Europian gjatë kohës sot të mbahet samiti i BRICS. Do të dërgojmë një delegacion që do të përfshijë zëvendës kryeministrin e Serbisë Aleksandar Vulin, ministrin e mbrojtjes Bratislav Gašić, ministrin e ekonomisë Adriana Mesarović dhe Nenad Popović, ministër pa portofol. Aleksandar Vulin asnjëherë nuk e ka fshehur lidhjen e ngushtë që ka me Rusinë. Vulin madje pati deklaruar se Serbia duhet të shohë për alternativat e tjera ekonomike përveç BE-së. Profesori Sebi Tyçi thotë se me këtë lëvizje shteti serb po synon të ketë një qëndrim neutral në politikën e jashtme, duke mos u rreshtuar tërësisht me asnjërin blok. Sipas tij, kjo është një politikë e njohur e shtetit serb. Kjo është mund thuhet politikë tipike e Serbisë që synon një farë neutraliteti aktiv apo mund të aquem agresiv në kuptimin që synon me çdo kush që të krijoj alianca tjera dhe të mos rështohet me përëndimin, edhepse njëtën ko pra synon që të mbaj lidhje të mira me përëndimin, por vazhdimisht duke i përdorur aliancat me bloqet tjera. Bytyçi konsideron se BRICS-i po bëhet një kërcënim real për botën perëndimore, sepse është në rritje numri i shteteve që po vendosin të bashkohen kësaj aleance. Që është kërcënim sepse kemi parë bashkëpunimin Rusisë për ta zhvilluar luftën në Ukrainë, domethënë kemi parë varësinë e Rusisë nga Kina dhe eksportin e madh të produkteve me përdorim të dyfisht, pra civil dhe ushtarak, pa të cilat Rusia nuk do të mund të zhvillon të luftën. Shtetet e BRICS-it përbëjnë 25% të popullsisë globale, ndërsa ekonomitë e tyre vlejnë më shumë se 28.5 trilion dollar, që ndryshe përbëjnë rreth 28% të ekonomisë globale. Alianca BRICS synon të bashkojë shtetet më të rëndësishme në zhvillim, si alternativë ndaj forcës ekonomike dhe politike të rajoneve të pasura, siç është Amerika e Veriut apo edhe Evropa Perëndimore.